Zoti Çoçoli ka patur gjatë kësaj kohe akuza nga ana e opozitës, nga Partia Demokratike dhe nga Partia e Lirisë, duke konsideruar portin e ri turistik në Durrës si një skem piramidale. Po ashtu vete dhe Zoti Meta apo Berisha ju kanë bërë thirrje qytetarve që të mos investojnë duke bler apartamente. Si shini ju këto qëndrime? Shiko, unë duhet plas vetëm në gjuhën teknike, atë që marrë vesh edhe që edhe juve më keni ftuar, më keni bërë nderin për të dhënë disa mendime. A përdoret nga politika? Gjua teknike të thotë këtë. Në çdo moment që ti ke një kompani të regjistruar në parajsë fiskale, kjo kompani mund të jetë shumë e rregullt, sepse është një mënyrë që nëpërmjet parajsave fiskale ti të shmangësh taksat e kripura të vendit tënd apo të një vendi tjetër, duke regjistruar atje. Në ishuj kamam, marrim një shembull. Apo edhe vetë shtetin në Delaware, shtetin amerikan, ne din dhe se kemi dhe një eksperiencë të hidhur të para 4 viteve në skandalin e asaj kompanisë fantazm të regjistruar në shtet. Këto janë parajsa fiskale dhe opozita ka të drejtën e botës të thotë, këto para, derisa vinë nga parajsa fiskale, mund të edhe të mos jenë të lishme, mund të edhe të jenë pastrime parash, mund të edhe si që thati ju me të drejtë, të jenë edhe piramid, pra një skemë e rrezikshme. Të gjitha këto duhet të qëndrojnë provës së të vërtetës. Çfarë është e vërteta? Është investimi që do të kryhet.